Lajme do të ndishni e zbulohet ka blogrami Withers për dhjetra ton mbetje kimike në qafmoll. Shqipëria s'ka vënë depozitimi, afati qëndrimit në fuqi po s'ka donë. Tiranë, Durrës, Elbasan, Fier, Korç, Shkodër, të gjithë në protest kundër armëve kimike, blokohen edhe punimet e parlamentit. Vendimi për armët kimike merret zyrtarisht nesër nga organizata pranokëbës, qeveria shqiptare në presion për një tjetër reagim. Opozita del për herë të parë me qëndrim zyrtar kundër armëve kimike, kreu PD-s Basha kërkon të zgjidhet çështja me referendum. Reagime edhe nga shkrimtarë botues në panairin e librit, pjesa dërmuese kundër kërkojnë shpjegime. Mbrëma të gjithve nga Vizion Plus, unë jam Mira Kazhani, bashkë do të jemi me zhvillimet më të rëndësishme të ditës së sotme. Në fakt, do të flasim pothuajse gjatë gjithë këtij edicioni për atë çka është tashmë kryefjalë ditës, çështja e armëve kimike. Shqipëria ka kaluar një ditë të mbushur me protesta e thirrje të fuqishme kundër armëve kimike të Sirisë. Nga veriu në jug, sidomos në Tiranë, njerëzit i kanë kërkuar qeverisë të kundërshtojë importin e tyre. Sot pas ditë qeveria konfirmoi se nuk ka asnjë vendim, ndërsa burime mediatike pohojnë se shkohet drejt refuzimit zyrtar. Megjithatë, për te arsenalit kimik të Sirisë, Shqipëria ka ende 100 tonë mbetje kimike nga proceset e mëparshme të demontimit. Vizion Plus ka zbuluar një kablogram të ish ambasadorit John Withers. Sipas Withers, këto mbetje helmuese janë vendosur në kontejner, ndërkohë që afati për qëndrimin e tyre aty po skadon. Nga ana tjetër, Shqipëria nuk ka asnjë vend depozitimi për mbetjet nga demontimi. Shqipëria po merr një vendim për të azgjësuar armë kimike në një kohë kur ka në territorin e saj rrezikun potencial pas azgjësimit të lëndëve helmuese luftarake. Këtu në qafmoll janë të depozituara mbetjet e azgjësimit, të cilave u ka kaluar afati qëndrimit në kontenierët plastik ku u vendosën dhe rrezikojnë për hapjen e lëndëve helmuese në natyrë. E vërteta tronditëse është mbajtur sekret për publikun, por ajo është bërë ditur nga një prej kablogramëve të WikiLeaks nga ish ambasadori i Amerikës John Withers. Ai shkruan 5 ditë më parë se kompania që bëri azgjësimin shprehte shqetësim për 30 kontenierët ku ndodheshin mbetjet e rrezikshme. Megjithatë, më pas agjencia zbatuese DTRA, Agjencia e Mbrojtjes për Reduktimin e Rrezikut, pranoi që të paketonte mbetjet në kontejner me veshje të dyfisht kundër rrjedhjes, që do t'i mbanin mbetjet të sigurta për 20 vjet në strukturën e qafmollës. Kjo do të lejonte kohën e mjaftueshme për të ndërtuar një strukturë për mbetjet e rrezikshme, e cila do të ishte aftë t'i përballonte ato. Agjencia e Mbrojtjes për Reduktimin e Rrezikut i mbaroi financimin dhe u largua përpara se ta përfundonte punën dhe la pas disa kontener shtesë për mbetjet që do të menaxhoheshin nga shqiptarët. Kenneth Handelman, drejtori politikave të kërcënimeve globale, i drejton një letër Fatmir Mediut, ministrë mbrojtje në atë kohë, në cilën bien dakord për paketimin e mbetjeve që mbeteshin nga projekti. 20 vjet u dukën kohë mjaftueshme për të ndërtuar një strukturë për mbetjet që të mos ishte e rrezikshme, por gjërat nuk shkuan kaq mirë sa në letra. Testet zbuluan prova për ndotje me metale të rënda në vendin ku ishte ndërtuar struktura. Agjencia e Mbrojtjes për Reduktimin e Rrezikut solli në Shqipëri një ekspert mjedisor nga Britania e Madhe, i cili deklaroi se problemi ishte më i rëndë nga sa mendoi fillimisht. Withers shkruan: Në shumë prej kontenierëve po rridhin kripra metalesh të rënda, fillimisht arsenik, plumb dhe mërkur. Veç kësaj, ato nuk ishin të papërshkrueshëm nga uji dhe përderisa përbërësit e ndotur nuk ishin pastruar siç duhet përpara se të vendoseshin në kontejner, kondensimi dhe rrjedhja po bënin që të shpërbëheshin disa prej lëndëve ndotëse dhe të rridhin jashtë. Ekspertët mjedisorë u rikthyen sërish në pranverë dhe parashikuan problemin e rrjedhjes. Kriprat e metaleve të rënda ishin vendosur në fucit çeliku, të cilat nisën të gërryeheshin shumë shpejt. Ekspertët i transferuar kriprat në kontejner të mëdhenj plastik, të cilët nuk do të gërryeheshin. Të paktën kështu mendua fillimisht, por ekspertët ndërkombëtar të mjedisit bën një pohim të frikshëm. Kishte nisur countdown i viteve që mbanin në frem mbetjet e rrezikshme kimike, dhe shqiptarët nuk kishin marrë parasysh asnjë fatkesi natyrore që do ta kthente qafmollën në një minë me sahat, me rreze veprimi me dhjetra e dhjetra kilometra. Ekspertët mjedisor vlerësuan se kontejnerët plastik të Agjencisë së Mbrojtjes për Reduktimin e Rrezikut shërbenin vetëm për 5 deri në 10 vjet për ruajtje nga kontaminimi dhe jo 20 vjet siç pretendohej. Edhe pse në qafmoll është një zonë e izoluar në një anomali që rrethohet nga tela me gjemba dhe e ruajtur nga forca ushtarake, ekziston mundësia e një katastrofe natyrore që mund të shkaktohet nga ndonjë tërmet apo zjarr në pyll. Nga kjo mund të derdhen jashtë mbetjet e rrezikshme.
Dhe ish ambasadori Amerikan John Withers nuk dalon këtu. Fjalët e ti të fundit në kablogramin e 5 viteve më parë janë një këmban alarmin bi kokën e shqiptarve. A i shprejt se mbetit në qafë mol janë një piesë vogël e lëndve të rezikshme në të gjithë vendin, piesa me madhe në bazat ushtarake. Ndërsa njerëzit kanë ndërtuar shtëpit pran bazave ushtarake dhe në disa raste janë streguar brenda në to. Shumë prej tyre nuk e kuptojnë ende rezikun që u kanoset. Ndërsa mbetjet kimike vazhdojnë të jenë një problem pas zgjidhje për Shqipërinë, qindra protestues janë mbledhur sot përpara parlamentit duke kërkuar refuzimin e menjëhershëm të arsenalit kimik të Sirisë. Bashkë me ambientalistët kanë qenë dhe qytetarë, madje edhe deputetë. Ubimi është vendosur në drekë në kryeministri, ku më vonë kanë shkuar dhe ish-kryeministri Berisha dhe kreu PD-s Lulzim Basha. Qindra e qytetarë protestuan këtë tejnë para parlamentit kundër demontimit të armëve kimike në Shqipëri. Që prej mëngjesit, qytetarë ambientalistë në zonës të gjimnazave, por dhe deputet Partisë Demokratike, kanë tubuar para hyrjes së sallës së seancave plenare, duke hedhur parulla kundër armëve kimike në mbrojtje të jetës dhe mjedisit. Jani një qeveri, e cila sot, po sjellim helme, dhe do helmojnë gjithë vëndin. Ky shallë, përse më pëlqen, i kam vënë se Shqipëria nesër do jetë kështu po të ketë armë kimike. Është turp, ky veprim që bën për Shqipërinë sot. Ne jemi si farmacist, edhe është thjesht e tmerrshme që armët kimike të vinë nga Siria në Shqipëri. I vetmi zyrtar i lartë i mazhorancës që është ndalur për të takuar protestuesit, ka qenë kryetari i kuvendit Ilir Meta, i cili premtoi se zëri i qytetarëve do dëgjohet, ndërsa ka sqaruar se ende nuk ka një vendim për këtë çështje. Në kraun tuaj të tarpës, së vëndit, në absolutisht, e shdo vendim do ketë në themel zërin tuaj, do ketë në themel tarpën tuaj që nuk do të cunon. Ndërsa protestuesit kanë blokuar për disa minuta edhe lëvizjen e qarkullimit në kryqëzimin për para kuvendit. Tubuesit nuk kanë nguruar të shprehin irritimin e tyre ndaj klasës politike, e madje këto e kanë shfaqur edhe ndaj deputetes socialiste Olta Gjaçka, që ndodhej në makinë para parlamentit. Rreth mesditës, protestuesit u zhvendosën para kryeministrisë. Hera por, njëtën time që kam dalë, se kam qanë ja shteti, unë duhet zoti kryeministër të dalët për para në shtu. Arsye pse kam ardhur se djali im është 12 vjeç. Ai ka dëgjuar gjatë sa jave lajmet dhe është shumë i shqetësuar për këtë gjendje. Por grupimi të shoqërisë civile ju bashkuan edhe përfaqësues të Partisë Demokratike. Teksa turma zbriti në bulevardin dëshmor të kombit para kryeministrisë. Asaj u bashkuan edhe studentë universiteteve në Tiranë, qytetarë të thjesht, madje edhe nëna me fëmijë. Unë kam marrë me nënën për të thënë jo armë kimike. Por në protest nuk kanë munguar edhe shtetas tuaj. Sono assolutamente contrario a questa iniziativa. Jam absolutisht kundër kësaj nisme e cila u morë edhe në Itali edhe nga politika italiane. Ne nuk ishim dakord, prandaj nuk do të doja që të ndodhte edhe në Shqipëri. Në drek masës së madhe të njerëzve në bulevardi është bashkuar ish-kryeministri Berisha dhe kryetari i Partisë Demokratike Basha. Të dy janë ulur në shesh duke demonstruar qëndrimin kundër ardhjes së armëve kimike. Por lideri historik i demokratëve Berisha dhe ai aktual Basha kanë qëndruar vetëm pak minuta mes turmës. Me thirrje dhe sendet e hedhura në drejtim të tyre, një pjesë e protestuesve kanë kërkuar largimin e politikanëve nga protesta. Gjatë largimit ish kryeministri Sali Berisha deklaroi për Vizion Plus se qëndrimi i tij edhe si mjek është kundër azhësimit të armëve kimike. Ja bashkuam me turmën sepse vendi im, unë jam doktor Sali Berisha. Bravo, zoti Berisha! Unë jam doktor Sali Berisha, vendi im s'mund tjetë ku vese këtu. Kundër armëve kimike në Shqipëri, kundër çdo lloji. Protesta ka zgjatur deri në orën 15:30, ndërkohë që tubimi mund të vijojë të premten. Megjithatë, çdo vendim për protestën do të varet nga qëndrimi final i qeverisë për armët kimike. Kjo ka qenë Tirana sot, por e gjithë Shqipëria është ndezur nga protesta. Durrësi, Elbasani, Lezhë, Shkodra, Fieri dhe qytetet e tjera janë përfshirë sot nga tubimet e qytetarëve. Protestuesit kanë bllokuar sheshet dhe rrugët qendrore, duke i bërë apel qeverisë të thotë jo ardhjes së armëve kimike të Sirisë në Shqipëri.
Mijëra e qytetarë Elbasanas mbushën sot sheshin kryesor të qytetit duke protestuar ndaj ardhjes së mundshme të anëve kimike siriane në Shqipëri. Studentëve u bashkuan dhe intelektual nga fusha të ndryshme si dhe nën punës të institucioneve shtetërore. Tubuesit kërkuan që kjo protestë mos politizohet, ndërsa i kërkuan kryeministit Rama, t'i thotë jo armëve kimike në Shqipëri. Ndërkohë protesta kundër mbërritjes së mundshme të lëndëve kimike të Sirisë në territorin e Shqipërisë ka patur edhe në Durrës, qytet ku mund të shkarkohen kontenierët e ngarkuar me këto armë të rrezikshme. Nxënës të shkollave të mesme marshuan në mesditë në rrugët kryesore të qytetit për të kundërshtuar një vendim të pritshëm të qeverisë për sjelljen e këtyre armëve kimike në vendin tonë. Me pankarta në duar ata kërkuan që Shqipëria të mos shkatërrojë armët rrezikshme të regjimit Asadit, pasi kanë përshkruar bulevardin kryesor të qytetit. Ata janë dalur përpara bashkisë, ndërsa kanë ftuar gjithë qytetarët që t'i bashkojnë protestës së tyre. Protestë ndaj mbetjeve kimike ka patur edhe në qytetin e Lezhës, të rinjtë atje shprehen indignatën e tyre në shenjë proteste, duke kërkuar nga ana e qeverisë që të mos bëj pakt në kurizë të jetës shqiptarëve. Tubime kundër depozitimit të mbetjeve kimike siriane në Shqipëri janë zhvilluar dhe në Fier, Shkodër, Korçë dhe disa qytete të tjera të vendit. Por tubimeve të mbajtura në të gjithë vendin janë bashkuar dhjetra shqiptarë të Maqedonisë të cilët kanë marshuar në mënyrë simbolike përpara ambasadës shqiptare në Shkup. Protestuesit të cilët mbanin maska kundra gaz janë shprehur kundër sjelljes dhe zgjësimit të lëndëve kimike në vendin tonë. Sipas tyre, procesi i neutralizimit të këtyre mbetjeve do t'i sillte pasoja katastrofike Shqipërisë dhe më gjërë. Ky tubim në Shkup është organizuar edhe në rrjetet sociale. Por vendimi për armët kimike të Sirisë merret nesër. Do të jetë organizata me qendër në Hag që do të publikojë vendin ku do ta zgjesohen këto armë. Megjithatë, paraprakisht si Komisioni Evropian edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë kujdesur të theksojnë mesazhin se nuk ka vend për panik, pasi procesi është i sigurt. Vendimi për caktimin e vendit ku do të shkatërrohen armët kimike siriane do të merret të premten në Hag të Holandës. Organizata për ndalimin e armëve kimike, e cila bashkëpunon me OKB-n, do të bëj publik planin e demontimit të arsenalit të regjimit të Asad, shoqëruar me vendet që do të përfshihen në operacion. Një prej zëdhënësve të Komisionit Evropian tha sot nga Brukseli se procesi do të jetë i garantuar dhe se nuk do të ketë rrezik për vendin e përzgjedhur. No decision has been formally taken. Of course, we will be. Ende nuk është marrë asnjë vendim zyrtar. Procesi për zgjesimin e armëve kimike është një çështje ndërkombëtare dhe jo shqiptare. Cilido që qoftë vendi i përzgjedhur për zgjesimin e këtyre armëve, ne besojmë se procesi do të jetë i garantuar dhe nuk do të përbëjë rrezik për qytetarët e atij vendi. Edhe zëvendës ambasadori amerikan zoti Henry Jordan gjatë një vizite në pikën e kalimit kufitar të Kakavios ka përsëritur se procesi i shkatërimit të armëve kimike do të zhvillohet me siguri të plotë. Procesi i armëve kimike është një çështje ndërkombëtare, e cila do të kryhet nën siguri dhe mbikëqyrje të plotë. Por presidenti i Republikës nuk është informuar për asnjë hap të negociatave të qeverisë shqiptare me ndërkombëtarët për armët kimike. Për të shprehur këtë shqetësim, kreu i shtetit ka shfrytzuar një takim me ambientalistët që kanë dalë në protesta ditët e fundit. Në kulmin e protestave të shoqërisë civile si dhe debatit publik lidhur me importin e armëve kimike siriane në Shqipëri, presidenti i Republikës Bujar Nishani deklaron se nuk është vënë në dieni nga qeveria shqiptare lidhur me këtë çështje. Kreu i shtetit e cilson këtë situatë si të pazakontë dhe është në pritje që për këtë temë kaq sensitive për opinionin publik, qeveria ta vërë në dieni kreun e shtetit. Ky ka qenë qëndrimi zyrtar i presidentit të Republikës Bujar Nishani pas një takimi që pati me një përfaqësi qytetarësh dhe ambientalistësh. Lavdosh Feruni, një prej pjesëmarrësve në këtë takim, pohon për Vizion Plus se ka marrë garanci nga kreu i shtetit se nëse ky ligj miratohet në kuvend dhe bie ndesh me kushtetutën, ai nuk do ta dekretoj. Ai garantoi që nuk do të ketë asnjë firmosje prej tij në rast shkeljeve të legjislacionit dhe të kushtetutës. Ne mendojmë që ky pikërisht nuk ka të bëjë asnjë lidhje, të paktën në përmasat me cilat mendohet, me një opcion të një zhvillimi qëndrueshëm të vendit që është pjesë e kushtetutës. Nga ana tjetër, alianca kundër importit të plerave është drejtuar me një shkresë zyrtare organizatës ndërkombëtare të ndalimit të armëve kimike në Hag, ku i kërkojnë që të heqë dorë nga përzgjedhja e Shqipërisë si një vend që mund të kryejë këtë proces. Kemi argumentuar në mënyrë të qartë, mbështetur në legjislacionin e Shqipërisë, në legjislacionin ndërkombëtar të NATO-s gjithashtu,
dhe të OKB-s në mënyrë që të japim mundësinë këtij paneli të nderuar nesër që të marrin konsiderat këtë letër. Që sot ata e kanë tavolinat e tyre dhe besoj se do të reflektojnë për vendimin që duhet marrë nesër. Sipas shoqërisë civile, nëse qeveria vendos të marrë armët siriane në Shqipëri, kushtetuta shkelet në dy nene, së pari në informimin publik të qytetarëve dhe në garantimin e sigurisë ekologjike. Ndërsa opozita vetëm sot ka përshkallëzuar qëndrimin e saj ndaj çështjes së armëve kimike, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha konfirmoi kërkesën për referendum, si dhe një mocion për debat me kryeministrin Rama. Pasi ka deklaruar për ditë më radhë se kërkon transparencë, Partia Demokratike tashmë ka dhele hapur kundër armëve kimike, duke përshkallëzuar jo vetëm aksioni politik, por edhe duke marrë iniciativa ligjore. Herët në mëngjes gjatë mbledhjes së grupit parlamentar të PD-s, kryetari Lulzim Basha deklaroi se opozita do të kundërshtojë sjelljen e armëve të Sirisë në vendin tonë. Për një javë me radhë injoroi zërin e opozitës. Injoroi zërin e qytetarëve të këtij vendi, të mbar popullit. Tani është rradha jonë. Ti bëjmë me dije këtij kryeministri që ka vendosur të cilët me standardin arbitrar dhe arrogant të një satrapi oriental. Partia Demokratike është e vendosur të ndalojë me çdo çmim pa përgjithshmërinë tënde ndaj qytetarëve shqiptarë. Ndërkaq deputetët e Partisë Demokratike Halimi dhe Bylykbashi kanë dorëzuar pranë kryesisë së kuvendit kërkesën për mocion me debat me kryeministrin Edi Rama për çështjen e armëve kimike, si dhe kërkesën për zhvillimin e një referendumi. Në dokumentin e firmosur nga deputetët demokratë kërkohet që qytetarët shqiptarë të kenë mundësi të shprehen nëpërmjet votës për çështjen e lejimit të importimit, transportit dhe vendosjes në territorin e Republikës së Shqipërisë të armëve kimike dhe lëndëve të tjera ajrmuese luftarake. Me po ose jo të qartë. Për një çështje kaq themelore, sa ç'është jeta e qytetarëve shqiptarë, do të jenë vetëm ata që do të vendosin, zëri i qytetarëve duhet të dëgjohet. Edhe në rast se kërkesa për referendum miratohet nga parlamenti dhe gjykata kushtetuese, ky referendum nuk mund të zhvillohet para datës 9 tetor, pasi pjesa e kodit zgjedhor që flet për referendumet e ndalon zhvillimin e tyre deri në 3 muaj pas fillimit të mandatit të kuvendit të ri. Debati për armët kimike ka bllokuar sot dhe zhvillimet në kuvendin e Shqipërisë, ndërsa jashtë protestojnë nga qytetarët, edhe deputetët e opozitës kanë protestuar në sallë me në krye me Sila Dodën. Ata kanë bllokuar foltoren e kuvendit duke kërkuar që kryeministri Rama të paraqitet për interpelancë. Ndërkohë Edi Rama mësohet se ndodhet për një vizitë zyrtare në Malë të Zi. Opozita ka tentuar të bllokoj punimet e kuvendit duke akuzuar qeverinë se ka marrë tashmë vendimin për sjelljen e armëve kimike të Sirisë në Shqipëri. Opozita shqiptare nuk do pranoj për asnjë çmim, për asnjë çmim, qoftë një mbushje të vetme me armë kimike në territorin e Shqipërisë, qoftë një nonagram të vetëm të këtyre armëve. Harrojeni këtë. Pargëzoj të gjithë ata qytetarë shqiptarë që janë sensibilizuar. Kjo është demokracia. Pse, o njeri, edhe këtë civilizim kërkon ta kthesh mbrapsh? Pse kërkon ta manipulosh? Vendimi për sjellën e armëve kimike në Shqipëri është marrë dhe është përfundimtar. Ka asnjë vendim dhe s'do të ketë asnjë vendim që të cenon sa do pak interesat e vendit tonë përbashkë. Për këtë jemi votuar. Të asnjë qytetar, jo më të një kombit të, nuk do të ketë asnjë vendim që të cenon interesat kombëtare dhe interesat rajonale. I gjithë grupi parlamentare ka ndjekur gjestin e zonjave demokrate duke qëndruar në këmbë gjatë seancës plenare, e duke këngulur që kryeministri Edi Rama të ndërpres vizitën zyrtare në Malin e Zi e të vijë të japë sqarime para deputetëve. Jeni popull, jeni popull. Jeni popull shqiptar. Në qoftë se kryeministri nuk vjen, ne nuk do të lëvizim nga kjo foltore. Pavarësisht betejës së opozitës, majoranca ka miratuar marrëveshjen me Crown Agents, si dhe ka rrëzuar dekretin e presidentit që ktheu përish shqyrtim akti normativ për nënpunësin civil.
Deputeti socialist Ben Blushi ka kundërshtuar qëndrimin e qeverisë, madje ka bërë thirrje saj që të ndërpres negociatat për armët kimike dhe të dëgjoj zërin e protestuesve. Në të njëjtën linjë ka qenë edhe Alati Pascal Milo. Një prej figurave më të rëndësishme të Partisë Socialiste, antari kryesisë Ben Blushi ka kërkuar nga qeveria të tërhiqet nga negociatat dhe armët kimike të Sirisë të mos vinë në Shqipëri. Sipas Blushit, ka ardhur momenti që të dëgjohet zëri i qytetarëve. Kushtet të tjera, edhe unë ndoshta do ishte në protestë. Dhe sot është vendi për të thënë që qeveria duhet të rigjë nga këtë negocim. Ka një ndjeshmëri shumë të lartë qytetare, ka panik, ka i panik i cili dëmton klimën e investimeve, krijon një perceptim të keq për Shqipërinë, dhe sigurisht ka një çështje për prestigji. Pyetja është pse Shqipëria? Blushi ka shigjetuar edhe betejën e opozitës duke deklaruar se Partia Demokratike po vjet mitingun e qytetarëve shqiptar. Jam i bindur që opozita po të ishte në pushtet para 6 muajsh me dhunë dhe pa kompromis do kishte sjellë armë kimike në Shqipëri. Ka bërë në raste ekstreme. Kjo nuk është kauza e opozitës. Opozita vetëse mund përfitoi shumë pak. Po nuk është kauza e opozitës. Opozita vetëse po vjet mitingun e popullit shqiptar. Kundër armëve kimike është shprehur edhe Aleati i Socialistëve, kreu i Partisë Demokracia Sociale, Pascal Milo. Besoj se do reflektohet edhe opinioni publik shqiptar që është duke kundërshtuar një mas të tillë. Qeveria besoj se do të ketë në konsideratë jo vetëm këtë opinion që po shprehet për ditë më shumë, por në atë parë do ketë në konsideratë interesin kombëtar. Ndërkohë që ministri për mirëqenien sociale Erjon Veliaj, duke përsëritur se nuk ka vendim për këtë çështje, ka ironizuar nismën e opozitës për referendum. Unë nuk besoj tek histeria kolektive dhe nuk besoj tek njerëzit që s'lejuan kur referendume, as për plerat, as për drejtën e votës, as për protestat. Pas Qafmollës dhe Elbasanit, emri një tjetër zonë është lakuar për dërgimin e armëve kimike të Sirisë. Bëhet fjalë për një fshat të harruar dhe nga vetë banorët që e kanë braktisur prej vitesh. Fshati Shëmëtir sot vetëm 50 banor, por edhe pse nuk ka dëgjuar kur për Asadin, ndihet i trembur. Për të shkuar në fshatin Shëmëtir të Kolonjës është shumë e vështirë të udhëtosh me një automjet të zakonshëm, sepse të paktën 10 kilometra rrugë që të çojnë atje janë krejtësisht amortizuara. Ai sa ato përshkojnë për gati një orë me makinë. Fshati është braktisur në vite dhe nga 500 banor që ishin dikur, aty jetojnë vetëm 9 familje me jo më shumë se 50 banor. Shëmëtiri do të kishte vazhduar të ishte sërish një fshat i braktisur dhe i harruar, në rast se në territorin e tij nuk do të kishte pasur dikur e parte ushtarake kimike. Sot ato nuk ekzistojnë më, por prania e tyre dikur në këtë zonë ka bërë që emri Shëmëtir të përflitet në korridoret e NATO-s, diplomacisë së huaj apo edhe politikës në Tiranë, si një nga vendet ku mund shkatrohen armët kimike të regjimit sirian. Në këtë vend, vetëm pak metra sipër fshatit Shëmëtir, ka qenë një rrëpart ushtarak. Në fakt, në Shëmëtir ka pasur shumë rrëpart ushtarake, por këtu ka qenë një rrëpart kimike. Deri para 14-15 vjetësh ka patur edhe ndërtesa, edhe depo të rrëpartit të kimisë. Momentalisht nuk ekzistojnë. Këta njerëz që thuaj se nuk kanë dëgjuar asnjëherë për Asadin, tani kanë filluar të friksohen seriozisht për atë që zona e tyre do të mund kthehet në një depozit gjigante helmesh. Ata nuk kanë dieni nëse armët kimike siriane do të shkatrohen këtu, por thonë se do ta kundërshtojnë një akt të tillë, nëse fshati i tyre do të kthehet me të vërtetë në një zonë të shkatrimit të këtyre lëndëve helmuese. Sa është e pranueshme ajo gjë? Sa është e pranueshme? Unë do të them vetëm shkrimin që ka përshkruar sot Dritroa Gulli, që njerëzit do të desin si karkalicat. Ne nuk të jemi kur dakor këtyre gjërave. Sepse dhe kushtet që ka kjo zonë, kjo komunë, nuk janë përshtatshme për atë problemin e lëndëve kimike. Pavarësisht nëse armët kimike të Sirisë do të shkatrohen në Qafmoll, Mjekës, këtu në Shëmëtir apo diku tjetër, e sigurt është se këta njerëz, si dhe ata që banojnë në zonat e përmendura, si më të mundura për demontimin e armëve siriane, nuk janë më të qetë. Ata presin që thashëthemet që qarkullojnë në korridoret e politikës në kryeqytet, Bruksel apo Washington, më mirë të mos ekzistojnë. Më shumë se sa të jenë protagonistë për të tilla situata, ata preferojnë më mirë të qëndrojnë sërish të harruar e të braktisur prej të gjithëve. Brenda mureve të Pallatit të Kongreseve ka debatuar rezatimi i debatit për armët kimike. Shkrimtarët dhe botuesit në panelin e librit sot nuk kanë folur për librat e tyre, por në blok kanë mbajtur qëndrim ndaj çështjes së armëve kimike. Ja se çfarë mendojnë ata.
prej ditës tashmë opinioni publik është i ndjeshëm lidhur me debatin mbi ardhjen e armëve kimike të Sirisë në Shqipëri. Edhe në panajirin e librit, shkrimtar, botues, intelektual kanë opinionin e tyre lidhur me këtë çështje, të cilin e kanë ndarë me ne. Emocionalisht jam për një jo të fortë në përkrahje pikërisht këtij opinionit të këtyre njerëzve që protestojnë, që përfaqësojnë masa shumë të mëdha njerëzi në Shqipëri. Se bëhet fjalë për një çështje etike, ata që kanë dorë vendimarrjen janë të lutur të dëgjojnë këtë protestë. Qofse ka vetëm 1% risk, me këtë nuk mund luhet. Jam kundër sjelljes së armëve kimike të Sirisë në Shqipëri. Shqipëria nuk është grop septike e Evropës dhe botës që të sillen këtu. Aq më shumë që është një vend i vogël, një vend që të paktën çdo ditë përpiqemi ta propagandojmë si një vend turistik, si një vend që burimi më të rëndësishëm, të pasurisë së tij ka pikërisht turizmi. Dhe pikërisht në një ditë kur ne përpiqemi të bëjmë këtë gjë, pikërisht atë ditë kjo vjen që të shkatërrohet. Kjo është një gjë që nuk duhet lejuar për hir të jetës së shqiptarëve, të fëmijëve tan, të së ardhmeson, edhe me të gjitha mënyrat shoqëria shqiptare, i gjithë populli ynë, të gjitha institucionet shqiptare duhet të japin argumenta dhe ta të kundërvijen kësaj mundësie në mënyrë që të gjithë të binden që Shqipëria është e të gjithëve. Dua të jem më e sqaruar. Do të thënë, e vetmi ajo gjë që dua të di të kuptoj diçka më shumë, se kam përshtypjen që po abuzojnë një çik dhe po ngrihet një tym që mbase nuk ka bazë. Të gjitha janë hipoteza, për sa kohë askush nuk flet dhe nuk është sqaruar. Po sigurisht që për ne që kemi fëmijë, për ne që kemi familje, gjithmonë mendon për fëmijën është një gjë shumë e tmeshme. Dihet që Shqipëria është një vend i vogël, është një vend me një relief tepër të thyer që kudo pa marrë ekstremin të groposin të lloj armësh kimike, burimet natyrore ujore do bërën ke qytetet e mëdha më pas. Pavarësisht nevojave të mëdha ekonomike që kemi ne ekstremisht, të mëdha kemi nevojat ekonomike dhe përfitimet monetare mund të jenë shumë të mëdha në këtë drejtim, unë mendoj që ato nuk duhet të shkelin në territorin e Shqipërisë. Pas pak, Unioni i Gjyqtarëve kërkon në gjykatën kushtetuese rrëzimin e ligjit të ri për administratën gjyqësore, cënohet pavarësia. Loret Sadiku sqaron mungesën miqësore me Bielorusin, nuk e kam refuzuar Shqipërinë, por do të mungoj për shkak të dëmtimit fizik. Në fakt edhe në pjesën tonë të dytë do të flasim për çështjen e armëve kimike. Këtë herë do të dëgjojmë zërin e ndërtuesve, të mbledhur në një takim me Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik. Ndërtuesit kanë shprehur fillimisht shqetësim për armët kimike që do të pengojnë investitorët më pas kanë dalë tek problemi i lejeve të ndërtimit. Na një kronika. Kur e fjala e ditës edhe gjatë diskutimeve të problemeve që kanë bizneset, ka qenë mundësia e sjelljes së armëve kimike në Shqipëri. Kështu në një takim me zëvendës ministren e zhvillimit ekonomik, i cili duhet të fokusohet e çështja e lejeve të ndërtimit dhe konkurencës në treg, përfaqësuesit e shoqatave të biznesit i kanë kërkuar qeverisë shqiptare të thotë jo demontimit të armëve siriane, pasi do të tremb investitorë të huaj. Klas si për marrë, të më thënë që të rritur besimin e investimeve në këtë vend, mendoj që këtë projekt të di do bëhet apo së bëhet, se ato ma nuk ka gjenë në sata, por në rrasë do bëhet, duhet parashikoni që do keni këtë me fushën e biznesit. Ndërkaq, kreu i shoqatës së ndërtuesve të Tiranës ka kërkuar zhbllokimin e procesit të lejeve të ndërtimit. Sipas tij, ka 5 vjet që në Shqipëri nuk jepet asnjë leje dhe se 20% e firmave të këtij sektori janë detyruar të mbyllen. Në Shqipëri ka 5 vjet që nuk ndërtohet dot me leje ndërtimi dhe që ndërtohet shumë kollaj pa leje ndërtimi. Shumë ndërmarrje ndërtuese sot në Shqipëri të mbyllen. Jo më shumë se sa 2 vitet e fundit në Tiranë janë mbyllur më shumë se sa 18 dhe 20% e ndërmarrjeve ndërtuese. Të jemi të hapur dhe të ndërgjegjshëm që dhe të gjithë e dim që të bësh biznes në Shqipëri nuk është e lehtë. Dhe një nga pikat më të keqia të performancës sonë është dhënia e lejeve të ndërtimit. Bizneset kërkuan edhe rishikimin e disa koncesioneve që qeveria e mëparshme ka dhënë kompanive që kryejnë shërbime për llogaritë të shtetit. Përveç situatës monopol që është krijuar, sipërmarrësit thanë se ka raste kur këto firma për shërbimin që bëjnë përfitojnë më shumë se sa fiton arka e shtetit.
Unioni i gjyqtarëve i është drejtuar gjykatës kushtetuese për të hedhur poshtë ligjin e ri të administratës gjyqësore. Unioni pretendon se pocënohet pavarësia e gjyqtarëve duke i dhënë më shumë kompetenca kancelarëve që varen nga Ministria e Drejtësisë. Ligji i ri administratës gjyqësore, i cili zhvesh nga shumë funksione kryetarët e gjykatave, duke forcuar pozitat e kancelarëve, i cili emërohet nga Ministri i Drejtësisë, ka bërë që Unioni i Gjyqtarëve të drejtohet gjykatës kushtetuese për shfuqizimin e tij. Në një seancë e cila zgjati rreth 2 orë, përfaqësuesja e Unionit të Gjyqtarëve ka parashtruar pretendimet për antikushtetueshmërinë e këtij ligji, i cili sipas tyre cënon pavarësinë e gjyqësorit. Dhënia e drejtësisë është e pamundur për të dhënë në qoftë se administrata gjyqësore, e cila ushtron funksione shumë të rëndësishme, por vetëm ato kanë pak vlerë në gjykatë kushtetuese, pasi ato janë listuar të gjitha veprimet që kryen administrata gjyqësore. Pra jep është pjesë integrale e saj. Nuk mund përceptohet dhënia e drejtësisë pa pasur mundësitë reale për të realizuar funksionin, qoftë procesin gjyqësor, qoftë vendimarrjen, qoftë shpalljen e vendimeve, qoftë gjyqtarë. Por pretendimet e Unionit janë kundërshtuar nga përfaqësuesi ligjor i Ministrisë së Drejtësisë, i cili pretendoi se ligji më parë është konsultuar dhe me Unionin e Gjyqtarëve. Në ditët e cënimit të pavarësisë së organizative të pasit gjyqësor, kërkuesi pretendon se ka patur cënim të parimit të ndarjes së shteteve dhe konkretisht të pavarësisë organizative, funksionale dhe financiare të pasit gjyqësor. Pretendim ky që nuk është shkritur në asnjë moment dhe konsultime kanë zhvilluar një rreth të gjerë ekspertësh të jashtëm. Me ligjin e ri të administratës gjyqësore, gjyqtarët dhe kryetarët e gjykatave përjashtohen nga çështjet e administrimit të gjykatës. Këto kompetenca i kalojnë kancelarit, i cili merr fuqi duke u bërë epror i drejtë për drejtë i administratës, me të drejta pushtetit që nga shpërndarja e çështjeve në gjykim, sipas hedhjes së shortit e deri te përcaktimi i numrit të punonjësve që duhen në gjykatë. Kryetari i gjykatës ka detyrë të kontrollojë ecurinë e gjykimit të dosjeve, mos respektimin e etikës gjyqësore, por në rast se kryetari konstaton mos përmbushje të administratës, ai i propozon kancelarit marrjen e masave të duhura. E që në gjithë shka e përgatitur nga gazetarët e Vizion Plus për këtë edicion qendror të lajmeve, bashkë do të rishihemi sërish në edicionin e fundit, deri atëherë, kalofshi një mbrëmje të bukur.